Pezullimi nga detyra i antarit të këpas, Luan Daci, për përfshejet të shkarkimit nga detyra për paftësi në punë, në vitin 1997, ka shkaktuar në gërsh në procese gjysore në kolegjin e posaqëm të apelimit. Pas interesimit në këtë kolegj, ABC News mësoj se 26 qështje mbetën të hapura për shkakt të pezullimit të gjyshtarit të hënën kolegji posat që mi apelimit për i të ditur se këto dosjet të cilat janë ankimuar, si nga Komisioneri Publik, ashtu edhe nga vetë subjektet e rivlerësimit, nuk do të shqyrtojnë dhe në dalet të vendimit të gjukatës e posat të apelit, që do të shprejt në lidhje me pezullimin e Luan Dacit. Nër doset e mbetura pezull është ankimimi nga Komisioneri Publik i vendimi që konfirmojnë në dëtyr Manjola Kajanën, kandidate për SPAK. Vendimi për ishtë dretuese në prokurorisë për krimet e rënda Donika Prela, i gjyqtarët e gjykatës së krimeve të rënda Gural Libraimllari dhe Luan Hasneziri, gjyqtari i kolegjit të posaqëm të apelimit Luan Daci, që prej fillimit të procesit të Vetingut ka qenë pjesë e 84 proceseve gjyqësore, për gjyqtar dhe prokuror, ku janë marrë 38 vendimet të formës së prerë. Gjyqtari Daci ka qënë antari trupës së këpas në dy vendimet e vetme pozitive që janë dhënë nga shkalla e dytë e vettingut. Si që janë gjyhtare gjukatës së posaq të apelit në Ertina Kosova dhe gjyhtare gjukatës administrative e tira Gentian Media. Por Luanda si ka shën pjesë e trupës gjykuese që kanë dhënë vendimin për emrat e njohur të drejtsis të cilët janë njash sistemit, si ish kretari gjukatës kushtetuese bashkim dedja, ish kreu gjukatës e largjë za ish dhe ish kre prokurori Adriatik Lalla dhe dy ish antarët e të kshilët e lartë të prokuroris, Antoneta Sevdari dhe Besnik Cani. Ishte kuj fundit ai që kalzojnë në spak gjyçtari Ndaci. Në përmjet avokatëve të ti, gjyçtari Këpoas ka brankimim të vendimit të edhe nga gjyçtarja Daniela Shirka që e pezulojnë nga ushtrimi funksionit.